Përshëndetje të nderuar teleshikues, po japim edicionin e lajmeve në televizionin 4+. Myzëqia e konsideruar edhe si ambari Shqipërisë për prodhimin e dritrave të bukës, si vjet ka mbjell më pak glurë se vitin e kaluar. Fermerët takohen sepse gluri u del me kosto të lartë nga që është rritur ndjeshën çmimi i inputeve bujqësore. Kultivuesit e grurit në zonën e Myzëqes janë në pikun e korrjes dhe përpunimit të prodhimit të ri. Si përfaqja e mbjellë me grur në zonën e Lushnjës këtë vit shkon deri në 5200 hektar, shifër kjo që qëndron larg si përfaqjeve të mbjella vite më parë. Një ndër shkaqjet kryesore të kësaj rënjeje, sipas fermerëve, janë kostot e larta të prodhimit. Shpenzimet që kërkon kultura e grurit janë të lidhura me çmimin e naftës për një serë proceses mekanike, si dhe çmimet e larta të inputeve bujqësore, kryesisht plehrave kimike që i kanë trefishuar në çmim. Sipas një përllogaritje të kryer nga specialistët e Institutit të Kërkimeve Bujqësore Lushnje, i cili në fokusin e tij ka kulturën e grurit, kostoja e prodhimit të grurit për një hektar shkon deri në 42 lekë për kilogram grur të prodhuar. Çmimi aktual i 1 kg grur që shesin fermerët në pikat e grumbullimit apo në treg të lirë aktualisht shkon nga 35 deri në 45 lek në varësi të kohës dhe cilësisë së tij. Megjithse rendimentet e këtij viti, i cili varion nga 45 deri në 50 kujtal për hektar, është i kënaqshëm, në balans me çmimin e shitjes fermerët, shprehen se janë duke shitur nën kosto, çka do të thotë se sipas tyre për vitin e ardhshëm ose do të rrudhen sipërfaqet e mbjella ose do të braktisen të mbjellat e kësaj kulture. Në këto kushte, shumica e fermerëve grurin e korrur po e magazinojnë në kushte shtëpiake për të mos e shitur me çmime të papërfillshme. Un kam mbjell 7 hektar dhe planifikoj rreth 350 deri 400 kujtal total të marr. Dhe kosto ka vajtur shumë shtej, duke filluar nga plugimi, frezimi, fara edhe plerimet. Dhe çmimi vërtitet në qesharak, ke 37-42. Kurse ne me këto oferta që thon këta, ne jemi me humje. Edhe viti që vjen un nuk mbjell më këto. Ne jemi nën kosto me këtë çmim. Është për vendur kokën. Ne kemi prapë shpenzimi, sepse jo plasmasi, jo thasë, jo... Që që posë që paktën minimumi 25-50 kujtali, 5.000 lek kujtali, nuk ja vlen të ashesës nën kosto. Ma mirë të majmë shpi, zdo mjëllë një vitin tjede grurë. Hektare to, mua më ka vajtë ke 2.800.000 lek, për arsye se kam herdu 4 duar ple. Na 20 kg për dëlim, 80 kg, dhe pleun basi i kam hedhur dapi 20 kg, ka vajt një kujtar. Po si dapi, si ure, po 130.000 lek e pleva. Burs bujësore, si për gruri, për misri, për fasule, për perimet, se këtu janë ca pika grumullimi, që na shesin pleun sa frangu pullër, edhe naftën e ku vjen për të bërë prodhimet, na majhin 200 lek e kile domate. E shen të tira 1500 lek e fiton 10 fishin tim. Edhe punë e grurit, tu do të ketë një bursa dhe vapa ti e thotë, gruri do shitet me kosto, a nën, jo nën kosto, të një, si t'ja bëjtën, si t'a shesu këtë grurit. Me gjithë se cilësia e grurit të Myzëqes është me 13% protein, qka është me e lartë se sa gruri serb që ka këtë treguas 8%, eksportuesit dhe grumbulluesit janë të prirur të ruajnë fitimet e tyre duke importuar grur nga jashtë, gjë kjo që rrjedhimisht çon në falimentimin e prodhimit vendas. Sot u zhvillua provimi i lirimit i matematikës për klasat e 9-ta të arsimit bazë. Provimi u zhvillua konform rregullave të përcaktuara nga Ministria e Arsimit dhe nuk pati asnjë problem shqetësues. Sot në 23 qershor, nxënësit e klasave të 9-ta kryen provimin e dytë të lirimit ato të lëndës së matematikës, ashtu si dhe provimin e gjuhës shqipe e të leximit letrar dhe ajo matematikës ishte i hartuar me 60 pyetje. Teza e provimit të lirimit është publikuar online pak minuta pas nxënësit kishin hyrë në klasa. Televizioni 4+ bëri një vëzhgim në disa shkolla të qytetit, ku pasi situata në mjediset e shkollave ishte e qetë dhe pranë kangjallëve gjendeshin disa prindër, të cilët prisnin përfundimin e provimit nga fëmijët e tyre. Nga informacionet tona bëhet e ditur se provimi është zhvilluar në rregull dhe ka qenë nivelit mesatar. Provimi radhës do të jetë ai i gjuhës së huaj më 29 qershor ku mbyllet edhe cikli për provimet e lirimit për vitin 2022. Telefonata që disa kompani private realizojnë me shtetas të ndryshëm për shitjen e madhrave të tyre janë kthyer në shqetësim qytetar. Bëhet e ditur se shkelja e privatësisë së drejtave të njerëzit parashikohet të ndoshkohet me gjallë.
Të gjithve u ka ndodhur të marrin telefonata nga kompaninë që shesin produkte dhe shërbime të caktuara. Këto telefonata shpesh herë për qytetarët e mbërë të bezdishme, sepse shumë herë qytetarët gjendin në momente të papërshtatshme. Problemi tjetër qëndron në faktin se këto kompani gjejnë numrat personal të qytetarëve dhe kjo është një shkelje privatësisë së njeriut. Lidhur me këtë problem shqetësues, televizioni Katër Plus mori disa opinione me qytetarët e bashkisë Lushnje. A keni pasur telefonata nga kompanitë dyshekëve, elektroshtëpiakëve? Po, kemi pas vazhdimisht telefonata nga kompanitë dyshekëve të elektroshtëpiakëve. Edhe nuk kanë qenë telefonata që na kanë bezdis faktikisht. Jetë 3-4 herë, po në periudha të gjata kohore. Edhe jemi marrë vesh tamam ashtu siç na takon. I kemi falendëruar për telefonatën, po me që ne i kemi ato, mi fjalë nuk na duheshin, jemi dashur, mi fjalë miru pashëm, shëndet, gjithë mira, dhe ja, vetëm kaq. Sa ndo, doni të shek, janë të mirë, janë këshu. Në një herë kur jemi këshu të zënë me në një gasi mjetin, po. Qëpër ju thonë? Po, ofertat e tyre, thotë kemi këte ofertë, kemi këte. Këshu. Ju si u përgjigjeni? Unë i përgjigjemi kulturë, se e kam atë kulturë që të... I kthej përgjigje. Kur jam duke marrë mjetin, i them që nuk mundem do tani, sepse jam në lëvizje me mjet. Ju marri më vonë kur i thoni jam në lëvizje? Ka pas raste dhe po. I pranoni ofertat e tyre? I pranojmë. Në qose më nevojitem, po. Qose jo. Telefonata kam bërë, miqë edhe ne i kemi. Edhes. Ju bezdisin? Jo, nuk i bezdisin. Bëhet e ditur se për të shmangur bezdisit të tilla do të krijohet një regjistër kombëtar i menaxhuar nga komisioneri për mbrojtjen të dhënave, ku kushdo që regjistron emri nuk do të shqetësohet nga kompanitë e marketingut. Një tjetër ligj që po ndryshohet është ai për mbrojtjen të dhënave personale, që vendos rregullat më të rrepta dhe për kompanitë private. Ndërkohë, gjoba për ata që abuzojnë me të dhënat personale propozohet të shkojë deri në 20 miliard lekë. Në një tryezë mbi integritetin e zgjedhjeve, ekspertët konstatojnë se transparenca e financave partijake është një nga pikat më të dobta të jetës politike. Bashkuesit vërejnë se partitë politike kanë minimumin e vullnetit për të bërë transparencën e financave. Ekspertët shqiptar pohuan në një tryezë mbi integritetin e zgjedhjeve se transparenca e financimeve partijake është një nga pika më të dobta të jetës politike. Ndonse kjo çështje është një nen i posaçëm në kushtetutën e Shqipërisë. Krahas nevojës për të riformatuar KQZ-n, një temë kryesore e transparencës së financave është dekriminalizimi i politikës nga prurit kriminale të parave dhe kandidatëve. Është elbësore pikpyetja se çfarë do të bëjmë me dekriminalizimin. Ne largojmë të drejtë nga politika një person që plotson gabim formular, por nuk largojmë nga politika një individ i cili financohet nga grupet kriminale dhe kjo mbetet dhe në deklaratat amerikane. Si për non gradat, ashtu dhe për individet e përfshirë në sankcionet financiare në lidhje me aktivitetet kriminale. E të tillë kemi patur dhe vazhdojmë të kemi, tha Zoti Krasniqi. Vëzhgues me përvojë si Shoqata për Kulturën Demokratike, mendojmë se reformat zgjedhore nuk janë efikase dhe partitë politike ka vullneti minimal për transparencën e financimeve të tyre. Bashkëkryetari opozitar i Komisionit të sapo ngritur për reformën zgjedhore, Enkelet Alibej, tha se pjesë e kësaj reforme duhet të jetë një herësh institucionet vendase e ndërkombëtare si dhe organizatat jo qeveritare. Sipas tij, çështja kryesore bashkë me fshehjen e burimit të parave është frytëzimi i burimeve shtetërore nga qeveria socialiste gjatë fushatës zgjedhore. Në takim u diskutua mbi fuqizimin e KQZ-s që të kontrollojë financimet dhe shpenzimet e partive politike para dhe pas zgjedhjeve. Po ashtu u kërkua që krahas financimit të partive duhen përcaktuar rregullat të sakta si për funksionin dhe lobimin e subjekteve. Komisioni posaçëm i reformës zgjedhore zhvilloi mbledhjen e parë të premten e kaluar me anëtar të barabartë dhe bashkëkryesimin të shumicës dhe opozitës për të shqyrtuar 23 rekomandime të OSB-s, ODIR-it pas zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit. Të paktën 5 rekomandime kryesore lidhen me rishikimin e kornizës ligjore për të garantuar të drejtën për një zgjedhje të lirë dhe të fshehtë, për identifikimin, hetimin dhe ndjekjen penale të rasteve të blerjes së votës, për garantimin e sigurisë të dhënave personale të qytetarëve dhe kufizimin e përdorimit në lajme të materialeve elektorale. Raporti ODIR-it vlerësoi procesin zgjedhor se votuesit patën mundësi të zgjidhen mes kandidatëve, të cilët mund të bënin fushat në mënyrë të lirë dhe në kushtet e një kuadri ligjor që respekton liritë themelore. Por përmes shqetësimit lidhur me shitbllerjen e votës, si dhe shfrytëzimin nga ana e Partisë Socialiste të burimeve që jep qenie në pushtet. Kompania Electrosever do të menaxhojë sistemin energjetik në komunat me shumicë serbe të Kosovës.
Arritja e kësaj dakordësie me ndërmjetësimin e Brukselit kanë gjallur debate në Parlamentin e Kosovës. Zyra e regulatorit të energjisë në Kosovë pritet që të premte të diskutoj licencimin për kompaninë Elektrosever, që pritet të menaxhojë sistemin energjetik në 4 komunat veriore të Kosovës të banuara me shumicë serbe. Licencimi kësaj kompanie do të shënojë dhe fillimin e jetësimit të udhërrëfyesit të dakorduar një ditë më parë në mes të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel rreth zbatimit të marrëveshjes për energjinë, që pritet të jap fund mospagesës së energjisë në ato zonë që nga përfundimi i luftës. Dakordimi që u mirëprit nga autoritetet vendase e ndërkombëtare, megjithatë në gjallë debatet të ashpra mes pushtetit dhe opozitës në Parlamentin e Kosovës. Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, i cili në opozitë kishte kundërshtuar marrëveshje për energjinë, arsyetoi dakordimin e së martës. Është kundërdhënie politike dhe nuk mund të sidhes as mish, as peshk, ose e mirë ose lig dhe ose është trashëgimi ose është meritë jotja. Dyja nuk janë, dhe nëse është dëm dhe nuk është vazhdimsi, atëherë pse na e sjell Elektroseveri në Kosovë, të cilin e ka kundërshtuar para 4 viteve këtu në Foltore. Për neve marveshja është e tillë, e njëjtë si çka qenë e mirë, atëherë është e mirë, dhe tani, prandaj edhe të mbështesim, e kuptoj, po shtrihet sovraniteti në veri, tha kryeministri i lidhjes demokratike të Kosovës. Minimumi njerëzor, intelektual, politik dhe qytetari imi dhe secilit për jush, por veçanërisht kryeministrit si mbartës institucional, sot do të ishte të kërkoj falje për të gjithë këtë periudhë, për gjithë këto protesta, greva, denigrime, për të gjithë këtë katrahur 10 vjeçar që i është bërë këtij institucioni që sot jemi në emër të marrëveshjes, në emër të tradhtisë në sektorin energjetik, tha deputeti Ferhat Shala nga Partia Demokratike e Kosovës. Unë nuk kam ndryshuar as koncept, as qëllime dhe as qëndrime. Mirë, por kam metoda të cilët për konceptin dhe qëllimin e njëjtë bëjmë më të mirën e mundshme në kohë që është ngopur me trashëgimi të mbrapsht, tha kryeministri Kurti. Që nga përfundimi i luftës së vitit 1999, banorët e Mitrovicës së Veriut, Zubin, Patokut, Zveçanit dhe Lebozviçit në Veriun e Kosovës nuk i paguajnë faturat e energjisë elektrike. Deri në vitin 2017, shpenzimet e energjisë në ato zonë janë mbuluar nga faturat e qytetarëve në pjesën tjetër të Kosovës, ndërsa nga 2017-a paguhen përmes buxhetit të Kosovës. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miropafshim.